Ekspozitet. Duke falendëru për pjesëmarrjen, duke falendëru ju personalisht që keni ardhur për të transmetuar nëpërmjet kësaj ekspozite të dëruar Ismet Azizi dhe të dëruar Ali Daci, që nëpërmjet kësaj ekspozite shumë significative që quhet Sanxhaku, histori e dhëmbjes koptare shqiptare. Besoj se edhe miqtë dhe shokë të dashamirësit që ndodhen këtu kanë vlerësuar dhe vlerësojnë jo vetëm marrjen e tyre, por edhe me pamjet, pasi po sillet në vite historia e një pjese të kombit tonë shqiptar, edhe pse sot e asimilume, ne duhet të themi se aty kanë ekzistuar dhe ekzistojnë shqiptarët. Në emër të Bashkisë Malësi e Madhe dhe personalisht në emër të kryetarit të Bashkisë zotit Fredrik Marie, kemi ofruar dhe ofruar pështetjen për ju dhe për gjitha institucionet shqiptare individ të cilët kërkojnë promovimin e treves tonë Malësi e Madhe, por edhe treva dhe krahinave të tjera të shqiptarisë, ku do marrë kombi shqiptar. Kini qenë, jeni edhe të tjeni ku dhe erët mirë pinun për të ardhur, për të bashkëpunuar, për të bashkëbiseduar, për vepra tjera në është edhe më të mira, edhe më zgjerueshme të ardhmen. Dhe përveç falënderimit, përveç mbështetjes, ne kemi kurajë për tanë si treve Malësisë së Madhe, jemi së bashkët me ju, edhe me Rojajën, edhe me Sanxhakun, edhe me Kosovën, me Dardanin, dhe me gjitha trevat e tjera që janë në Malin e Zi, por kudo në marë kombi qytar, solidarizohen me gjitha aktivitetin tuj, mbështesim aktivitetin tuj, dhe një kësisht jeni kurdoherë të mirë së ardhur. Më falënderoj për pjesëmarrjen. Falenderoj veçanti edhe medjat e konkretisht zërin e Rigës, si cilët në përmjet gazetarit tashmë të minjohër zotit Thumsula, ka gjetur gjithmonë kohën për të ardhur në Malësitë e Madhe të përbëru vlerë të Malësisë dhe pikërisht edhe për këtë ekspozitë Sanxhaku, histori e dhëmbjes koptare. Falenderoj. Falenderoj veçanti edhe për punojësit e bibliotekës, të cilët edhe si sot ndihmë pushimit, ka gjetur mundësinë dhe kohën për lejuar jo vetëm aktivitetin, por edhe për promovuar dhe përmjet kësaj ekspozite vlerat e Sanxhakut. Falenderoj të tani. Për shtetje herë vizitorëve këtu, po kryesisht dy burrave patriot e vërtetar që ishin shkurtare shqiptare që bën punën këtë ekspozitë në Malësitë e Madhe, si edhe trevat e tjera shqiptare të Shqipërisë etnike më saktë, Maqedoninë, Malinë, Kosovë. Zotnin Ismet Azizi edhe Ali Daci. Të 60 fotografi me spinime që shojmë të ekspozura, njën një trashëgimi e qmuar kulturore dhe artistike se fotografi një me larë, por mi gjitha këto fotografi janë dokumente autentike, të historisë tragike, të troje e lirë shqiptare të Shqipërisë etnike, të treve Sanxhaku dhe Magjarë. Sanxhaku sot mirisht në shtindarë, me Serbisë e Malizi, por kjo, do të se është një ndarje e lumshme, tragike e politike, ajo nuk mund t'jem kur një ndarje e historisë të Shqipërisë etnike. Historia shkruhet, por ajo me vlera më të mëdha, realiste, kur ajo shoqërohet me artin vizual, me fotografi pra, me anë të cilës janë fokusuar ngjarje, kohë, protagonist trashëgimi i saj. Fotografitë si shihet janë realiste, të pikturuar dhe realizuara mrekullisht dhe profesionalisht. Janë fotografi autentike, ku fotografi ka fotografuar me aparatin e ti, por duke hutë mrena dhe aparatin dhe shpirtin dhe zemrën e ti pahine. Pikrisht për këtë publikimi këtu në fotografive, ka
ka pas miratimin e përkujdesjes e Institutit Albanologjik Prishtinë, gjaja që këtyre fotografive u jep vlera pamohueshme, dokumentare, shkencore e kombëtare. Prandaj kjo ekspozitë fotografike hapet në Kosovë, Maqedoninë e Veriut, Shqipëri e Malzi, pra në trojet etnike shqiptare, edhe pse disa nga këto troje janë grabita në mota e shekuj nga Kitka. Daj si shkruan autori i parathanjes së publikimit të katalogut fotografive zoti Ismet Azizi, hapja ekspozit dhe tjetë një kontribut që do të zhjoj interesin e ma publikut dhe studentve tonë për gjithësi nga troje shqiptare e magjarë. Basi ekspozita fotografi flet vetë për vizitorët, unë me ndoha të cëtësoj fare pak nga këto fotografi. Do të fillojmë me fotografin me vëmëtarët shqiptarë, legionin shqiptarë të themeluar janar vitit 1916. Fotografit Koçakëve të Sanxhakut me mbrye Jusuf Mehaj. Koçak që ushin në kohë që ta dim, të gjitha ta që nuk i binshin qeverisë e pushtetit kongresist, ati pushtuar Serbo Manazet, por dhe në malë në nëftojnë këtër ti. Fotografi gjajnë dhe gjatë registrimit vëmëtarëve, shterit 1916, të plakëbëcis 1912, fotografi të hanit të Amir Agës, ndërtuar nga puni shekut 17, të dhe një shekut 18, fotografi e ndërvesh Mitrovicës me djemë të ti, cili ka qenë dhe delegatë të kudanit e vlorës 1912, fotografi burra shnjohur, e avdhetar besnik e patrës shurës i Aqim Vlyt, në fotografi shojnë dhe dy patrës shqiptarë, si Jusuf Mehaj dhe Feriz Salmut, të cile për përintajin e tyre avdhetare shqiptare i vret edhe Serbi notës e Shqipërinë Landinese. Pari 1926 në Shqak, e dyti 1943 në Fier. Një fotografi tjetër e është ajo që leshë vënusit Pazar 3. Fotografi tjera në tërgojnë lahodarët një orë Sanxhakut si Sani Uglën, nga i cili umblon një cikl kreshnik nga dy urmutumës Amerikanë, si dhe kantarin lahodare poet e pik Abdullah Ferizi, lahodare të Bahtjar Gega, Tahir Daci, Suleiman Makaj e tjerë. Me shumë lera historike në fotografi e Bezistanit Pazari 3, që besohet sa është nërduar vitin 1662, e bujtins Pazari 3. E tregut të Senicës 1938, në Akovë, me 1935 e tjerë. Në ekspozitën fotografike një vend veçanë zonë dhe fotografi që tregojnë për arsimimin Shqipë në pazarin e ri e me gjerë, fota e mësusit Nazmi Devogli, mësusit e tjerë, si dhe fota të zonë dhe shkohës fillore, në i prashin së këndërvegje tjerë, gjatë për jugës 1904 dhe 1904. Në fotografi kësohën dhe burat armatozë në antikomunistë të Sanxhakut dhe veshë e kumtare shqiptare të vitit 1942 e tjerë, si dhe fotografi të ullhezve luftare nacionalistë në mbrojt e troje shqiptare nga qëtnikët e komunistët sërbë dhe shtalë që për nga anti-shqiptarizmi nuk daloshin fare. Nga ullhezit e luftare nacionalistë janë fiksuar edhe atat njohërit Suleiman Daci, Aqiv Blyta, Azem Arjovic, si dhe vëmëtar nga Kosova në mbrojt e të pazarit rrisë Shaban Pëllusha e dhe rekomendanti milicis popullore antikomuniste Gjerman Konica me veshje të ushtri shqiptare një. Në ekspozit qojme dhe fotografi objekte, sheshe, familje me emra, grafisnike, pamjen nga qyteti Pazari 3, objekte kulti, artizane e artizanate, lojra popullore, të gjitha këto fotografi që qëllëshova e tira, që përman ekspozita të regojnë e flasin Shqip, flasin vetëm Shqip, vëpse trullë i tyre, Sanxhakut, troje tira etnike, shqiptare, në presionin, hunën dhe genocidin serbo-slav janë shpopulluar janë tjetër shkua edhe etnikisht, por kur historikisht, pas historia nuk mund shpopulluar as tjetër shkua. Një kontribut të rëndësishëm për ujtën e historisë, sa të këtërinisë shqiptare të treve Sanxhakut dhe Megjer, është memorizua edhe këtu, në këto fotografi që shohim dhe në zhjojnë një pak memorien tonë të historisë sakrenare njerë i shtalaj tragike. Në fund duhet të temë se malëcoret, se ne malëcoret kemi pas një shprejhje, se rrana prej të vërtetës është lërë, një shflak, ku duhe se qëfar dhe gjënë mund që rrën e qëfar shikon është e vërtetë. E vërteta e sëri, sa të vishë shqiptare, sa gjabu që jetë edhe në fotografi, nësa rrana e shohen në Serbosav, vetëm dhe gjënë. Faleminderit gjithë dhe faleminderit dhe qënti Ismet Azizit dhe Alidatës që në varmë të mundësi. E dhe unë e ndërësoj të bashkim këtu, në këndë e ndërësoj punën e dhëtrive që kanë nga
Pe cufinit, și am trovat, mi-am trebat tona, i-am văzut tona, ale ce ne pasionă în istorie, ce ne cuitoin, ale ce se stovă shumë herë nou që istoria edhe përzitët kur harohet, ta ne ashtë mirë të adim, ashtë mirë të amsojmë, ashtë mirë të adim mi tanë e të gjithë, edhe kja është një punë shumë vërë që e të bëngë nga kërës të të e unë i fanëroj shumë, dhe uroj që i këta të kënë sukses të tjera, të rëmojnë prapë në histori, edhe të në prajësisin, edhe pamit të tjera, njerës të tjera, herojt të tjera, njerës të cilët meritojnë me shkabdi. Falem dhe një gjithë. Bashë një gjithë. Bashë. Po bashë. Së me sa dy gjithë. Dhe dy fjallë më në fjallë. Dhe që i ke ekspozit, është një kërë vepër. Vlaznita. Por është nuk do të mesin dhe të mbëna. Të të shërim brendë dhe rikë. Që të fërmëzorën në historia e parë dhe parë. Kjo është mesajë kërësor që kam. Së kam një të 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 Po unë do më thot një e ka fjallë të këtë gjithë përsalitin ta falemnarës për e dyre zotinë dhe të në fjallë ekspozitin. Shpresojmë që këtë të dërbashë që këtë ka dhe vëndë dhe në tjena, për të më ka shqitarë. Por, asë gjë më të hepër, në vërtet e dhe impresionëm gjithë nga të fotës, nga pjeska të panë të ashmanë nga akademia qytarisë. Edhe, Falemnes, zëtë një që jahën. Da, s'ke të qashtë të. Gjëri që rëgjën të kërjojnë në ja. Të kjeve dhe pojës të rëgjëve. Të dhe të pitarë për dherët i së një djenë në vëtë alërë. Pare nërë për aspekti, urime. Kje punë e zjarë ashtë të gjarë. Dhe ashtë diçka mërkëllushme për herëri. Shkëm parë dhe jetë në parë rëse. Nësa për dhe në harës dire kështë të qka, për një të të tjetë pa ditë pa një përrimen, për të sotra anë një të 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 një rëps, e të një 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 të para të shirë janë, urinë dhe për të shirë, si dojë. Kësha kanë parë, shumë se adërë dhe kanë dhe zakë. Në penë e përë kanë bërë, gjamë të pukurë. Parë në shumë, për aspekte. Faj, përveç njësh që e më pajë bëjnë për të duke për dollëm se nga pjesëmarë e gjëtë një një, që si një të mundet dhe kajnë i vetëni, si më të shikam që u fjallë, por me thamë që është jo, edhe a e tash pra së për e trazej, si më thamë në shumë. Edhe vetë prezencë e ti të rekon që pa një pengime të duhet që pavarësisht thirjes apo bërështu mesajin e ti me që se ka pa ku pikë të kur të shpejt dhe. Unë dy fjallë për këtë, edhe për në rejtë shumë të pëntuj të të shpërvejtë, kërësisht të rejtasin që njëhen të kohë të punë të mjohë, dhe rejtë kohë të punë. Dhe në njësë në Tiranë për një të ekspertit të gjatë edhe të rojë edhe të vetë atje. Që me lejnë nga unë e historike që i lidhë të tona me Kosovën, janë lidhë dhe shëtë dhe janë lidhë të një gjatë edhe të dhëtë një po për të po a gjitë. Në sa gjënë më shëjtë për një më të të tanë të dhe për ashtë në artiste, që t'japin këto mesajë për të që dhënë, për të që kamë në shqiri, për të që shkelë, kama e dhe. Kja është një bukurinë, është një apel, është një mesajë, i të ardhe, që në kemë gjithë borë, vjena dhe duhet në dojnë të alonë edhe të një vetorë të apel në tërë. Kështon se kur vinë, të atën dhe të mundërë, të shkojnë edhe në atërë, se vëndë një orë në atërë, vëndë një orë. A gjama të e tërë të që përshmesë që fanë nga e dhe tëmëve, në faktikisht nuk e disha, ma ta bërë në që të atë,
tashme kena sinë më të madhe. Unë realisht... Edhe nga se se nuk kam ka bua që... Me të se të falë si... Pane i dola në ato. Profesor Gjok Noga, pavërësi se është një nga 4 kryesor të arsimi. Mëndësit e madhe, edhe pëse ka datë të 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 Edhe janë bimin në se ka që ka me fanë edhe për një dy vjallë. Unë dhe së fëtë këtë bimin tane, së më thonë. Për Sanxhaku në e kemë lezu, në Libra kemë në lezu, kështu po këtë është një janë dokumentare, së këtë që janë se të të mërë së më në fërcëm. Gjësësi, mendimin se aja është pjesë e jona, dhe nuk është që di se në e kemë edhe pjesë tjera që ata i kanë në zunë në Libra. Falënderoj organizatorët dhe juroj suksese në të ishën punë tyre. Po, që them, kemë të do punën, në fakt gjithmonë në validasin i morën, së në qakon, edhe para se me formun shëqatën edhe para luftës, po, me të ndihim e shëqatës, nuk kem shpresu po, po të bindur se do bindë, edhe në koplik, natyresht që fillin të në njëri nuk mund të kjeka vidit, po, vërtet një e së djemi këmë të qeni këtu, unë e falenderoj mas pari një kontonë i cili ka herë në pacientë në tonë dhe kretarën bashkisë që sot e ka mundësu për takim të. Problema është kudo që jetë në Shqipëri është privilegjë në qenë. Në qëfar dhe vendbanimi, edhe në shaka, nëse ka nevoj, vetëm do të përna gjenë për kajët, sepse du të kthehem në brëmë që kam përandohet. Dere sa unë i publikova fotografit që vinë që vinëm në përmërësin e madhe, në përkërmend, një shok një imi studime nga Peshteri, që është profesor i gjuhës të ruse, por fletë shqipën shumë mirë, por se dhe përdo nuk ekspozohën shumë që të tregojnë që janë shqiptarë dhe më shkohë. Pandejt shumë për këtë fotografi, sepse pare ta një nga secë. Nuk i di sa heri ja këtë ja këmë tregu Alije, se dhe pëse Alije e shqipte, por e kemi bisedu me orë të tëra, qëka do të thotë, vetë që kemi kalu në përkërmen nga ata dhijin. E lërë më që sa fotografit e ty njëmë këtu. Ka shumë fotografit nga shakit ti këtu, që të regojnë që me të vërdit. Shumica të re, kemi sinqer, shumica saj fotografe, janë nga këto të reja. Para te dhe mund të t'ju në gjanë që e shqipë në gjyshin e ju këtu, që i gjanë gjyshit ju, stërgjyshit, por edhe nere dhe. Sepse është popullat e është trungu ju, është gjaku ju. Ata në Sanxhak jetoj, kanë shku në vendin e të parve të tyre, sepse gjithmonë ka qeni banuar me Shqiptarë Sanxhaku, por dytyre joni është që edhe pse është shumë vonë, po kurse është vonë, që ne s'papu ata të trajtojmë që gjaku të tonë edhe të arruajt atë sa kanë mundësi ata me rrujtë. Po, doket, zakonet, por edhe gjuhën, sepse e anë të rritë gjuhë Shqipe. Në manë jemi të obliguar që t'ju mundësojnë me kultivuat gjuhë. Gjuhë Shqipe nuk duhet kultivuat në Tiranë, në Prishtinë e në Tiranë. Po duhet kultivuat atje ku është skaj. Në ato skaj, me Peshteri është skaj i trojnë shqiptare. Do nga Polona, ku a fotografi këtë vitet në 1916, ku jënë vëlletarët ku pregaditën për luftë, është skaji ku kanë luftu 3200 qytetarë nga troje qytetare për me mbrojt nga qetnike. Unë e përmena Bihorin ma heret, në Bihor 9200 viktima, si kur mos ndonë të mbrojtja e fazarit të ri nga luftetare, nga Kosova, në kryo me Shavon Povullën, Sak Fazlin, e të tjerë, sot nuk do kishmi qka me fotografi, do kishmi të sjedhmi fotografi, por jo dhe të njëzve që në gjallë. Kështu që mendojmë që kjo fotografi ka mëna, kjo ekspozit ka mëna opru neve me ta, e kursi si mu thënë e largu, por qëllimi është, Aliu e thadhëm herët, që opinionin shqiptarë ta njëftujmë se atje janë shqiptarë. Unë me ka që kisha përfundu, fa ndetë që i njësë përfundu, është knasi. A dhe të edhe në pjutari i shqetsatës, përsova për sa gjafën, por edhe një nërë aktivisti ju këtë një ofto dhe rrëdhe tjera, që ofto dhe si bëdus, që ofto dhe si si një shtesë e madhe edhe dashurisë, edhe për përvarësi që vetë nga Rojaja, për barë trevat edhe në Qipëri e të bërë. Falëndet, zonë së tjetë, sigur që nga ta konë të rëndërëm, në shtojë zotë në Shqipërisë, kryetarë në Bashkisë,
ju personalisht se mi vanga rrët ka shumë për të hapë këtë studi, për të dëshmua dhe herë se qëtëtarë një gjatë dëshë shqipëmi në kërstodë dhe dhe në tërë i tja, por janë dhe sa gjatë, është për të arkesh që këtë është një shëkulluar e papo që ata njerës shpari të dëbohën pjetërit veta, se dytit të ndaluhet përdërimi i gjuhës shqipë për monumentit ma shajtë kombit, e kur monumentit ma i shajtë kombit gjuhës shqipë ndaluhet, atëherë asimi një mjë është një pratë, është duke rrëthuar me nacionalitetet e tjereve kombe, ka vojt që shqiptarët e Sanxhakut sot të jenë ata që nuk e ndinë vetën si që kanë dirë fortë të tjë. Ne kemi dëshmuar në këtë fotografi të marrë nga vetë ata, jo që kemë sa ju anë, por janë fotografi që ata i kanë ujtë për arkivat të veta familjarë dhe ne kanë dhuruar që ne të sot të ekspozojmë dhe të tërgojmë botë shqiptare se Sanxhaku vërtet është shqiptarë. I duhet Sanxhakut një vakcinë kombëtare për të rinxhallë, për të rinxhallë në kombë dhe njëherë që kryet të gjerës e lezadis që të shqipojnë shqiptarë kjo tje. I duhet me Sanxhak kemi të përnëmi ashtë të forë shqiptarë sa që asë valet i unë sa unë me asimizimisht. Pra, nuk asimilohet kryet një gjerës e lezadis. Nuk asimilohet maja në prejtë, nuk asimilohet shpella e nusës, krajnë të poninë e shantarës e shqipë, nuk asimilohet emrët pra e njerëzve, gala, bardhi, pra janë emrët e shqipë të apë e shqipë. Pra tukë u bazuar në faktët dhe faktët fotografit që flasin shumë, ne jemi të gëzuar dhe lundër që vërtet kemë arrit një pjesë të madhë të pinërë shqiptarë, s'parit, vetën të bindin, e pastaj me ju të bindin edhe të jetë se shqiptari jetën në Sanxhak edhe së mëndë. Ju falenderoj shumë për prezencën dhe jemi një njësë. Alejandro, duke ju falenderoj gjithë dhe për pjesëmarët, por dhe që atë gjithë dhe medje, që një dhe një majhë vjahot ti aktivitetin ekspozitës fotografike Sanxhaku histori edhe pjesë këptare, po do është aftur gjithë së bashkët të shqipojmë fotot, bëse se atë të pistasë, paqë spjegimet të tyre për që se shqipojmë. Foto tjetër, gjithë se cilë. Kemi dy portale, tjeshtë informatikë, që ka ka mundi me nërën, po tërën, në në tërimi është, në tërimi është shtypë, në në të do të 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 shtypë, po një të ka një të shtypë. Më shve, po, më së hejë, po më së vazhdojë. Po, jo, këtu jam. Shqipëri me një ekspozit nga Sanxhaku, tuj se i haruar në tojza. Shofën në dëvatan një aktivitet jashtë zakon që më që pas ka pas ajo zonë. Si këni djetë dhe a këni vujtë tonë për darë dhe rikët? Sigurisht që më ka qenë në djetë që të gjindën gjithë të fotografi, pra gjithë këtë thesarë komptarë, në një zonë cila është e pushtuar tash qindra vjetë,
por fal i mentalitetit dhe vetëdijes së shqiptarëve të asaj zone, ne kemi arritur që të grumbullojmë 1365 terrorist akadi të motit, e nga ato të zgjedhim 65 të sjellim në treva shqiptare për të dëshmuar një herë e fort e përgjithmonë vetë ndodhjen e shqiptarëve në Sanxhak. Edhe pse të tjerët i mohojnë, pra se në Sanxhak nuk ekzistojnë shqiptarë, fotografit na flasin vetë për prezencën e tyre dhe kjo na dëshmon shumë e fuqishëm se atje jeton një komb i cili është shtyp dhunshëm, pra nga pushteti serb e pse jo dhe ai malazez, pasi që është ndarë në dy territorë, në 6 komuna, ti njëra, tri tjetra, pra duke e poshtuar edhe duke asimiluar, pra me projekte asimiluese qofshin të Qubrilovicit dhe të pasardhë dhe tjerë akademik serb, të cilë kanë bërë një plan për zhdukin e kësaj populate dhe zhdukin e kulturës shqiptare atje. Mirë po, vetë faktis se shqiptarët dëshmuar këtu pas nesh, fletë shumë se shqiptaria atje frimon dhe duhet frimoj kuptohet me forcimin e shtetit shqiptar dhe me interesimin për vetë qytetarët e saj ku jetojnë me shekuj. Pra e tojtë e vetë. Dhe diçka tjetër, kjo ekspozit, a lejohet me ekspozu në zemrën e saj në Sanxhak apo nuk lejohet? Besoj që në Madhëzi do ta ekspozojmë pa tjetër, po flasim se një pjesë e Sanxhakut është Madhëzi. Pra e kemi ekspozuar në Tuzë edhe në Lulqin, do ta ekspozojmë edhe në Rrezhoj edhe në Plagu Gusi, e pse jo do ta ekspozojmë edhe në Sanxhak. Pavarësisht se fotografia flet më shumë se 1000 fjalë, le ta dinë edhe pushtetarë se çfarë ka ndodhur me një popull të cilin ata kanë shtypur më shepuj. Pra, më shqiptarë nuk rritë që të jetë i shtypur, duke di se brava vete ka dy shtete, dy akademi, dy polici, dy ushtri. Ismet, marim një fjallë? Hajde, se ti ke i këndri. Me emocionoj ali, jo, qëtësonëm pa. Ismet, shkurtimisht, mirë për mbledhën, e ju jeni në intelektual të Kosovës që jeni angazhu për këtë ekspozitë. Shkurtimisht, si këni punu për të gjithë këtë pasuri, sepse ja tha me valisë gjenë nga një zonë këtu i se haruar në tojza. Po falë... A ju ka bërë për shtypje këtë këni gjithë këtë pasuri? Po shiko, takimet e para me ato popullat, unë si i risi, si njësit dy vjeqar, pikërisht kemi fillu rreth fotografisë. Kushin jo të kini të regonëm fotografit e vjetra dhe nda nga dale pamë që kemë të bëjmë me një popullat tonën që faktikisht ne nuk dinë kusho, kemi sinqerë. Dhe duke me nduar që kur ne në Kosovë aq afër shumë përzirë miqësi me ta dhe miqësi familjare, dinim pak, atëherë dinim që treva tjera dhe ma pak. Edhe kështu, fillu me ullimtu, pikërisht fotografit mu më kanë nëzitë që të vazhdoj të mëhonë për flasë në atë kohë. Dhe jërë momenti që edhe pse nuk ishmi në do një përvojë për e ekspozita, si pëse unë jëmë krejtë tjetër jamiz, por duke shpresu se do të kjetë efekt ne fillum grumbullimin e fotografive dhe ka qenë pak problem, sepse të eshte me kontaktu, ose nuk donin me tregu kush janë, por besoni me kalimin e kohës, se ne kemë fillu shumë herë me mbledhë fotografit, tash veç me knaqësina i dërzoni fotografit, dhe përshkronin kush janë e të një. Kështë që është vu një kontakt edhe me ta, por qëllimi maj malë ka qenë që ta din pushtetarët që dikush po kujdesin për të kaluarën, sepse ata hezitojnë në marë të kaluarën, jemi sinqertë. Lisi, veshja, ka të tirë, sot poshnjak, qëtohen, e për ka qenë moda, më rrame vetë. Shumë mirë që ka qenë moda, por ka qenë veshje e babalave tyre, gjyshëve të tyre, që tash hezitojnë, por me gjitha atje frimon Shqipë. Për lutëm, nëse apni një faqet e Facebook-ut ishi një dasma që i bëhen atje, nuk ka dasma që bëhet pa në një komë me losë Shqitarë. Vele, të thëmë ka të përtu që një vete këndej valja tërpojës, nuk kini ide, nuk ka mundësi, më ndarësve më bo pa valën e tërpojës. Mos flasë për kongën e regjës, për shotën e ato që a janë tradicionale, por tash ka të përtu, sepse kanë fillu të grupe me të vana, dhe ka fillu tash edhe valja tërpojës. Do me thënë, atyune, ata frimojnë shqipë, nuk e kanë kultivu gjuën, faktikisht e kanë rarru, por kjo fotografi do t'i të rimroj ata që të merën pak ma shumë me vetë vetën dhe të nakërjoj neve hapsirë që të përnojmë atje.
Për ndryshe kemi rezistencë, jemi sinqertë, intelektualet ju prishet ratia, historiarët nuk kanë qepë shumë për krave në ndimu, individualisht kur ulemi po, por publikisht jo. Falenderoj, sukses. Kjo ke pak ndoshta zgjat, po ju zgjat. Gjen, rregull, super. Tham diçka që se tham. Atë duke u falendru edhe ju media për pjesëmarrjen në këtë ekspozitë shumë emocionale, duke pas parasysh se i kushtohet një kahide sa gjakur histori dhembjes kombëtare, bashkia Malsisë Madhe, bashkëpunoj me shoqatën Kosova për sa gjakur, për të hapur këtë ekspozitë edhe në qytetin e Kopshtit, pikërisht në bibliotekën e këtij qyteti, me ditë që të përcjellin kudo mesazhet se sa gjakur dhe gjitha trojet e tjera që ekzistojnë në shtetet e tjera janë shqiptare dhe duhet të mbesin shqiptare. Traditat, historitë, edukaturët duhet të përcjellim ndërbreza dhe kjo është mesazhi që më i madh si përcjellim sot nga Kopiku, si cilë brezat e ri të Malsisë Madhe ta ketë të qartë se ekziston një sagjak, një trull shqiptar, siç është edhe Kopiku, siç janë edhe gjitha qytetet dhe krajinat e tjera shqiptare. Ju falënderoj. Super.